Zoti Berisha, Isa Mizyraj nga Ora News, sot bën 15 vite nga ngjarjet e 21 janarit ku në bulevardin Dëshmorët e Kombit u vranë 4 protestues. Sot bën 15 vite nga 21 janari viti 2011, kur u vranë 4 protestues në bulevardin Dëshmorët e Kombit, gjatë kohës që u ishit kryeministri i vendit në kryeministri. Keni diçka për thënë në lidhje me këtë ngjarje? Unë i kam thënë të gjitha me këtë ngjarje, kam shku dhe në prokurori dhe kam dëshmuar për këtë ngjarje, e cila ishte protesta më dhunshme në historinë e vendit, e dokumentuar e faktuar, ishte protesta me agjendë politike, siç janë dokumentat ndërkombëtare, ishte protesta e paralajmëruar e Edi Ramës se do të i kalohet kushtetuta e tjerë me radhë. Ishte protesta e bazuar, e thirrur mbi bazë e falsifikimit të tmerrshëm, së bashku me Filip Çakulli, të një regjistrimi të bërë nga Dritan Prifti, indjeri, ku flitej për një shkresë, për një letër, në mos gaboj të një pronari fitues tendri për një hidrocentral që kishte marrë me gjykat, jo nga ne, po gjykata ja kishte marrë një firmë kompani italiane dhe dhanë këtij për arsye që unë nuk mund të them, por vendimi i gjykatës do zbatuar, nuk kishte dyshim, dhe që ai thoshte, i shkruan në shkresë, i nderuar zoti ministër, për këtë vonesë që po mbën 3 muaj pas zbatuar vendimi i gjykatës, sipërmarrja ime ka humbur 700.000 euro, shkruaj. Dhe fjalën 700.000 euro që Ilir Meta i thot Dritan Priftit që jepja zbato vendimin e gjykatës, Edi Rama dhe Filip Çakulli e transformuan sikur ky i kishte marrë apo po i kërkonte 700.000 euro kompanisë. Pra, Edi Rama është përgjegjës kryesor për motivin dhe falsifikimin e dokumentit, tashmë e vërtetuar, për protestën e dhunshme që thirri, me një agjendë të caktuar, pra në zgjidhjen politike më thot mua, ose do kalohet mbi kufoma. E gjitha kjo, nuk e di e kanë thirrë apo jo, por ka një autor kryesor, një organizator kryesor, dhe ky është Edi Rama. Dhe përgjigjen tuaj, janë jo një, por më shumë se një, deklarata të qeverisë amerikane, por dhe të institucioneve, edhe të institucioneve ndërkombëtare, ku kërkohet hetimi plot i kësaj drame, i këtij zhvillimi, nga polici thjesht tek organizatorët kryesor. Është eksplicite organizator kryesor. Kjo është e gjitha. Lotët që derdh janë lotët e krokodilit. Edi Rama i solli ata si mish për top për pushtetin e tij. I solli si mish për top për pushtetin e tij. Ina Rama e hetoi çështjen, po zguxoi kur të thrasë Edi Rama. Hetoi, dënoi, sa u dënuan aty për veprime por nuk gjeti asnjë shkak, se aty kishte qëllime, garda qelloi në kushtet të ligjit.
garda ka zbatur ligjin, ndaj dhe ajo propozoi dënimet të cilat unë. Pra kjo është historia, po Edi Rama kërkon të përdor këto viktima për të shpëtuar lindën e tij, veten e tij, mirëlindjen e tij, lubinë e tij. Asnjë qëllim tjetër, sepse kësaj here kjo katërshe famzez është në gjykim, jo vetëm në skap, por është në gjykim në të gjitha instancat, në të gjithë opinionin publik ndërkombëtar. Nuk ka më iluzione. Këto dosje kanë një emër, dosje të Edi Ramës. E kanë mësuar, po nga kontaktet që kam, kjo është marrë, po analizohet kudo. Ose Berisha dhe i pyetje tjetër, kur përderisa jemi gjatë hetim, se edhe spaku është duke hetuar mbi këtë ngjarje, a ka Sali Berisha përgjegjësi morale, politike dhe ligjore, sadopak në këtë ngjarje? Përgjegjësi? Morale, politike ose ligjore? Priti minutë. Sali Berisha u rrethu zyrë. Cila është, po nëse ti, nëse një njeri merr dhe falsifikon, bravo që e pyete, falsifikon një dokument dhe paraqet një dokument si dëshmi për një korrupsion të faktuar të zënës kryeministrit. Mos harro një moment. Në atë dokument, nëse të kujtohet, kur u shfaq për herë të parë, dilja dhe unë, si i përfshirë, por me qenë se në katën pestë, kalonin nga sekundi i 25 në sekundën e 32, edhe duke i hapta si kishin bërë trash atë, u detyruan të tërheqin ata. Jo, thanë, është bërë gabim, nuk është i përfshirë. Shkonin atë koju. Pra, në qoftë se merret dhe bëhet një kurth i tillë. Përgjegjësia ime pse Edi Rama falsifikon në mënyrën më të paftyrë, më kriminale, dokumenta për të akuzuar një tjetër, që s'kishte asnjë lidhje me atë falsifikim. Që është përgjegjësia ime? Përgjegjësia ime se unë kisha trajtuar me standardet më demokratike 752 protesta të opozicës në të katër anë të vendit, pa asnjë cenim, por përputhje me rregullat e një vendi demokratik. Përgjegjësia ime se hidhnin gur dhe pluma, e mohoj sot, po ato janë dritare, ato janë dokumentura, pluma dhe revolte tyre janë të dokumentuara, drejt kryeministit që ishte në detyrë, nuk blindoja dyrun, blindisha vetur, nuk shoja zyrën, nuk bëja këtë frikacak, që jam bath, ja unë zyrë, s'pse në zyrë, isha në drejtën time, nuk isha borç kujt. Kisha zhvilluar zgjedhjet, të cilat kishin qenë sipas OSBE-dirit, zgjedhje që plotësuan standardet kryesore ndërkombëtare të zgjedhjeve, të lira. Unë isha në zyrë, punoja, edhe ato orë unë punoja. Jo, më thanë mu, hajde të evadohë, jo, nuk evadohë, më thash, pse do evadohë? Unë jam zyrë në punë time. Më thuaj ti mu pak. As dhe një, Edi Rama qëndronte në kullën Karshi dhe priste çastin që të vinte në zyrtime, të mante fjalim pushtuesve poshtë. Pa e s'mund të note. Kur? Nuk e maju. Jo. Kështu që, qëtira, po, sigurisht e ngjarje fatkeqe shumë. Dhe unë kam kërkuar që atë natë hetim ndërkombëtar. Dhe kam insistuar për hetim ndërkombëtar. Kam insistuar për hetim ndërkombëtar se nuk kisha pikën e besimit hetimit të kjo
Që i kam thënë ato fjalë se heqja si. Jo. Aso dhe gjersat jetë gjallë. Jo, i meriton ato, sepse ajo hyri në një lojë shumë të turpshme. Hyri në një lojë të pa imagjinueshme. Cila është, më thuaj ti mu, keqardhje po, ngushëllime po, që atë ditë. Po në absolute. E thanë ata, ke deklaratat. Kjo ishte protesta më e dhunshme, ishte planifikuar proteste e dhunshme. Zoti Berisha, dhe një pyetje. Si e ka pritur Partia Demokratike ftesën e presidentit amerikan Donald Trump për Edi Ramën si kryeministër i Shqipërisë për të qenë antar themelues i bordit të paqes për Gazën? Dhe si do të votoj Partia Demokratike në parlament për shkak se ftesa do të shkojnë në parlament për votim? Së pari, me aq sa di unë, se që është të vërteta, do thënë, çfarë di nga media. Nuk jam, dhe në njërë të mediave janë të sakta, po edhe mund të jetë për afërta. Ftesa për bordin e madh të paqes, se ka dy borde, e keni kuptuar. Njërin e kam lexuar disa herë. Njëri është janë dy biles, njëri është ekzekutiv, tjetri është bordi këshillues, që është për autoritetin e Gazës. Bordi i paqes, si me sa di unë, janë shpërnda ftesa për shumë e shumë vende. Pra, presidenti Trump aty ka ftuar vendet. Në Shqipëri, shefi i ekzekutivit nuk është presidenti, është ceremonial presidenti. Ceremonial. Kështu që ftesa në këtë rast, sepse ka probleme ekzekutive, i takon kryetarit të qeverisë. Kjo është komenti im. Nuk kam asnjë lloj komenti tjetër, dhe kjo, ju mund të mendoni se kjo forcon apo pozicionin ndërkombëtar të Edi Ramës apo në Shqipëri, absolutisht jo. Çfarë do ftese që të marrë, Edi Rama mbetet një narko-diktator. Por natyrisht është njeriu që përfaqëson Shqipërinë. Sa tjetë aty, ftesat për Shqipërinë do t'i marrë ai. Kaq. Do të votoni pro? Unë nuk di një radhë parë se kjo shtrohet në parlamente. S'kam dëgjuar ndonjëherë që kjo shtrohet në parlamente. Është marrëveshje ndërkombëtare. Nuk di të shtrohet në parlament, nuk them. Pra, edhe e para, e dyta, e vërteta është jemi sinqert. Ka disa opsione. Një mendim është se këtu duhet zëvendësohet Organizata e Kombeve të Bashkuara. Një vendim tjetër, unë mendova në fillim, po nuk ishte mase i pasakt, është një lloj koalicioni Willy, që u krijuar në rastin e Irakut, nëse u kujtohet, meqense shumë vende e kundërshtuan angazhimin në Irak, atër qeveria Shteteve të Bashkuara krijoi atë që u quajt koalicion Willy, koalicioni i vullnetit, ku edhe ne morëm pjesë dhe unë kam shkuar si kryeministër në Mosul për të takuar, nuk u kërkuan fonde, u kërkuan forca ushtarake dhe ne çuam simbolikisht. Pra, unë po e ndjek këto zhvillime, një gjë është këtu, që duhet ta pohojmë. Paqja në Gaza ishte në vlerësimin tim dhe çdo njeriu një arritje e jashtëzakonshme. Paqja në Gaza, se ishte shumë situate vështirë. Ju e keni parasysh, aty, domethënë, vrasjet shtoheshin ditë për ditë, dhe ajo është ndërprer. Tani, presidenti Trump njëherë shpalli planin 22 pikash, të cilin e ka të miratuar në OKB. Plani i presidentit për Gazën ka marrë mbështetjen e Këshillit të Sigurimit. Në këtë kontekst, baza ligjore ndërkombëtare ekziston. Sa është përputhur
me rezolutin e Këshillit të Sigurimit, unë kthe nuk mund ta, është çështje që ndërkombëtare. Zoti Berisha, për ta vijuar pyetjen e kolegut, në kohën që ne po flasim, qeveria e ka miratuar aderimin e Shqipërisë në Bordin e Paqes për Gazën, ndërsa sipas burimeve pritet që ditën e nesërme të mblidhet kuvendi për të kaluar, po themi, këtë marrëveshje. Cili do të jetë qëndrimi i Partisë Demokratike, sepse nëse do të mblidhet nesër, Nuk kam asnjë për këtë. Do të shoh. Unë po informohem nga ju. parimisht si duhet jetë vota e opozitës? Parimisht, ne mbështesim plotësisht përpjekjen dhe vlerësojmë lart përpjekjen për paqë në Gazë. Planin për paqë të presidentit Trump. Nuk di se cilat janë asgjë tjetër më shumë se kaq. Sepse, siç e dini vetë, të dhënat janë të ndryshme. Ndaj dhe kjo urgjencë ka për qëllim se unë nuk shoh një urgjencë. Qofse e bën me urgjencë dhe ta bëj. Po është tjetër, ti je dakord dhe tjetër ta bësh me urgjencë. Asgjë nuk e shpëton. Asnjë bord, asnjë vizitë, asnjë takim nuk e shpëton nga verdikti i datës 24, sepse ai këtë urgjencë e lidh me protestën. Me datën 24 janar, Tirana dhe Shqipëria do të jetë e tëra në rrugë kundër kryeministit më të rryer të kohrave pas Enver Hoxha sot. Zoti Berisha, dhe i pyetje të fundit, se u zgjat shumë, por a keni një koment në lidhje me deklaratat e kryeministrit për që në tavolinë të jetë edhe mbyllja e radio televizionit shqiptar duke kritikuar menaxhimin? Pra keni ju një koment në lidhje me radio televizionin shqiptar dhe kërcënimet që ka bërë zoti Rama? Kërkesa e tij për të mbyllë televizorin shqiptar nuk ka diskutim, që është një kërkesë me të cilin kërkon të nxjerrë, të vjedhë ndonjë gjë dhe të ndaj fitimet me ndonjë mik të tij që don t'ja jap. Nuk mund të them se ka hallin tek censura, masi për kështu ai censurën e ka omniprezente, po thuaj. Nuk dalloj unë asgjë midis top tunelit dhe ETSH-s. Nuk shoh në dallim. Ndaj dhe këtu kemi të bëjmë punë pazarësh, që ai është i pangopur. Është i pangopur. Nuk mund të them se është punë censure. Jo, sa i censurën e ka, kudo. A e pati. Fal toka, fal ndërtesa, fal këto, fal ato, i fut në sqetull, u jep hotele, u jep gjëra, nuk është këtë qëllimi, është i ka bërë një pazar me një të vetin edhe do ja hap atij për nda pare me te.